Fitorja e Partisë Socialiste në zgjedhjet parlamentare të 11 majit, edhe pse pa një rezultat përfundimtar të certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, po merr urimet e para nga ndërkombëtarët. Kryeministrja e Italisë, Giorgia Meloni, ishte e para që adresoi urimin e saj ndaj kryeministrit Rama, ku shprehu angazhimin për të thelluar bashkëpunimin dypalësh në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Miqësia e thellë dhe bashkëpunimi strategjik që lidh dy kombet tona është forcuar më tej falë nismave të përbashkëta, rezultat i dialogut konstruktiv dhe një dëshire të përbashkët për t'iu përgjigjur sfidave globale me zgjidhje inovative. Ne do të vazhdojmë të punojmë për të forcuar më tej lidhjen midis dy qeverive tona dhe për të arritur objektiva të përbashkëta, duke përfshirë forcimin e stabilitetit në Ballkan dhe avancimin e rrugës europiane të Shqipërisë. Urimi i saj ka marrë përgjigjen e Ramës, që konfirmon marrëdhëniet shumë të mira me shtetin fqinj dhe kryeministren Meloni, duke e quajtur këtë të fundit motër. Është nder t'i shërbesh një marrëdhënie të jashtëzakonshme fqinjësie dhe miqësie si ajo mes Shqipërisë dhe Italisë, dhe është privilegj të bashkëpunosh me një lider si ti, që thotë atë që bën dhe që bën atë që thotë. Nuk e di nëse kam shkruar saktë një lider dhe jo lidere, por e di me siguri se më e mira për dy vendet tona nuk ka ardhur ende. Urime Rama mori edhe nga presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky. Ju uroj sukses në shërbim të popullit shqiptar. E vlerësojmë shumë qëndrimin tuaj të qartë dhe të palëkundur mbi nevojën për paqe të qëndrueshme për Ukrainën, e cila mund të arrihet vetëm përmes një armëpushimi të plotë dhe të pakushtëzuar. Mezi pres të forcojmë edhe më tej marrëdhëniet miqësore mes dy vendeve për të mirën e të dy kombeve tona. Për fitoren e zgjedhjeve, Rama mori urime edhe nga kryeministri spanjoll Pedro Sanchez, njëkohësisht lideri i Partisë Socialiste Spanjolle. Urime Edi Rama për fitoren bindëse të Partisë Socialiste në zgjedhje. Shqiptarët mbështetën në masë përpjekjet për të çuar Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Urime Edi Rama për fitoren tuaj historike në zgjedhje. Pres me padurim të vazhdojmë bashkëpunimin tonë, thuhet në mesazhin e kryeministrit britanik Keir Starmer.